Gjëja e parë që gjykon një mali Zot ke besimtarët dhe besimtarët e ndershme me mëshirën e tij të pakufishme. Sepse në qofë sa i nuk gjykon me mëshirën e tij, në nuk i marrin gjithë ato privilegje që i merr njeriu. Dhe në qofë se Zot do ta kishte mëshiruar këtu në tokë, do i kishim gjithë ato të mira që i kemi. Dhe gjykimi i dytë që bëhet me besimtarët dhe kriminalët dhe zullumqtarët dhe me të padrejtë dhe me mendjen e ato që i bëjnë shok Zotit gjithësisë, ato i gjykon me drejtsinë e tij. Se Zoti vetëm të dyja ka, wala yadhlimu rabbuka ahada, thot Kurani, Zoti si bën pa drejtësi askujt. O të gjykon me drejtsi dhe dënohesh, ose me mëshirën e tij dhe begatohesh pa fund. Në fakt, vëllezër motra të nderuara, për ne që jemi akoma gjallë, ka vetëm i fat. Që jemi akoma të mundshëm për shtu veprat e mira dhe jemi akoma të mundshëm për të kërkuar falje për gjinafet që kemi. Kjo është i vetmi privilegj që kanë ato që janë gjallë në krahasim me ato që janë vdekur. Sepse Allahu i tha pejgamberit, ishte gjallë, inne ke mejit, o inne umne me gjitun. Tha ti Muhammed, pas një kohë do të vdesesh, po dhe armishtë të tuj do të vdesin, thumë me inne kum, jo me lkijamet, inne rabbi kum të khtësimun. Dhe ju tha ditë i gjykimit, kur dali pejgamberit dhe armishtë, do boni debat me një tjetër dhe në dëgjikoj. Pejgamberi do thotë e kam përcu shpallje një madhi Zot, ato do thotë nuk e ka sjell, për shkak se duam të shpëtojnë dënimit e Zotit do gjykoj me drejtësi. Është shansi madhë, sepse një person sa do i keqë, kush do më i keqë në bomë, kur vjen puna që sa i e pëshmirtin, a i pëndohë në qasë. Ta shosh, është shumë interesant, dha dhe mund të në bega tofë një madhi Zot. Ta shosh një njëri kriminel, jo besimtari më i madhë në bomë, që del mund të flasë gjithë ditën kundër besimit, që mund edhe ta shajë Zotin. Sa t'japi shpirt, ta shohësh se si pendohet ai, ti çuditesh dhe thua nuk është ky. Kush e ka bërë këtë gjë? Për cilin përshkruan Zotin Kur'an? Për diktatorin më të madh, për zullumqtarin më të madh, i përshkruhet në Kur'an faraonit. Deri sa i shtypi i robloi, i shtypi i robloi njerëzit në fund i tha unë jam Zoti. I than ato po ti je Zot. Ai shumë e kishin frikë, ai shumë shpejt i vriste, sa kur tha unë jam Zot, ato i than ti e Zoti më i lartë. Mbasi Zoti gjithësisë, Zoti i vërtetë, dhe jo Zoti i rreshtë. E përmyti çfarë tha? Kam besuar tan Zotin e Beni Israilëve. Allahu një gjevap, një këtim përgjigje. Ta elam, o ka dosej të kabru, kun të milen më fësidin. Ta tani, tani që ka të rëshu, tani që vdiqe, po përvara, ishe një shkatrintari ma, s'ka rahmet për ty. Këndaj, rahmeti, mëshira është deri sa t'jemi të pandon shpirë. Në kohën që njëri ju ndron jetë, atëherë nuk ka bërë. Thotë pendimi, pejgamberi a.s. pendimi më i keqë që është pendimi në basi këpjekë. Ku është e pendim shumë i mirë, që kjo gjuma sot me në themi ku të falem, nëse tani me zemër, o, Zot, unë kam bërë shumë gabime. Unë sa po të dalë nga gjumaja, do mëjë prapë gabime. Mu gabimi më shbo timon jetës time, sepse epshi është në zitës shumë veset, e rëthën njëri nga gjitha amet. Shejtani ma të bu mi ka dronë Zotit të të shkojtë për para, nga mrapa, djathës dhe majtës, dhe sa të djerë shumë për njerëzve ku që kanë dalë nga rruga drejtë. Dhe ne nuk shmangemi nga kjo, por ne kemi një armë të madhe, Zotë i gjithësis në falë gjinafë, Zotë pendojmë i këtë, o, Zotë na përmiso,